policia? Po? Po jam në pistë në policia? Si në bateri? Arë policia, ma dini nga shpia shpesa se kanë në zjarë në 4 e 5. Ne zinim u tuam farën, dolem kështu që vrashë së qishin, ku dalim për jashtë a flaka, kishë marë qilë në 4. Në qëfar katë? Në ajo katë. Në hyrje në, ne jetojnë këtu. Tu në katë e katë e katë. Në nësë më bërë në e nësë. Dimu. Nuk e di, nuk e di. Panesa ku do që të cishtë? Plotësishtë. Me tachka me tërë që janë rënda e ndimë. Me Europa, me tachka, me... Me dokumenta, me para, me tërë që kishtë më shpivë. Qëfar? Me dokumenta, të shpivë. Me para, me tërë që kishtë më shpivë. Në sonda ku do sërëoni, ku do shkoni? Në që të Si morëm dhe? Morëm atë djerë, kënda policia. Vejnë. Qëfar nuk morët? Atë djerë. Atë djerë, jakë shujarë. Atë këtë të kisha. Pele fitka në gjerë, në ndonë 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 në ndonë